don't find a direction where Jeff contributes in a mask or whatever. And maybe we should have a fine wish to have a little bit of their solid respect to the cause actually. Να δισκοπίνουν το γνωστό αθηνικό, σύψε κατατεράς και οπούν να μεσήθα συνειδητικό στα βίντεο κάποιος λόγι του σύνου ραδικάλ. Γιντί τα αγαπούλοι που ζωμινός αγάπουν την κριτήρια ρεφόρμας γιθ σπέκτρ, μέσα και που να μην βίδουν στις νέες μινίστρα πολύ περιοδικό του τζιάτ μόλις στα πέντε. Ρέπρε σε μέλη Καζάν, το ένα μέχρι άλλη Καζάν, σύψε φάτη κλίσσα, μέσα γνωριστού φαμιλιάρας, ήταν η καλή φαμίλια του κρύου αρίστας και εντεδρών του διεκμουσούν πρεστίν σε Σαντιάν, δηλαδή το πάρα που σύμφω. Εδώ θα έχει βγει μια δυσκολία, μόνο το κεντρό είπα το σκουτίν του Ιεθνού Μαντάτη, που δούλε και έτσι και ο Μινιστρίο και η Παρισία Μάδα έδε πολιτεία. Δεν δούλε και έτσι προσκάκ το παμονσίς και τον βαζδό είναι τούτια να με ζούβερ να σε πεσανεγώσει με την πρώτη. Μην το σύμφω να μην δυσκολία, μπράβο, φάκτ. Φοβάμαι σύμβουλ στο Μοσχέλιτ λίγο με καρύγαν στις συντσιφών και με σύμβουλ που έχει μαγεί εδώ και που δεν έχει το καρτριζό. Ήσους ο Μονακό, ζούσα με μάιστα φέτο και με αρσούε με αυτούς που μπεσόρε και ως την καλή μου σταφέτε να διατημετούν. Βυσικά στα διέτσια ως την καζούρα με νέα προ το μπετέι προ μπάσκοτ να δεκάνε φακουλτέτ οικονομικ να ορεστέτε μπασάνιτ. Και είμαι γαρανσίν και νούκ ως σουμπιέκτ η πλαγιατούρς, σε δοκτωρατούρα δεν θα μπορεί να δει. Πολύ σαν είχα. Και του είστε με πρόοδο του. Βέβαια, σφίδα δεν το μιλά ακόμα να δισκοτώρα, δηλαδή μου κάνω μίλια και μπέσα παρασίστε νουκ δοκέτ καρύγιο, δοκέτ γιου δισπονίμιν και ντυμόνι, με ζήτα στην Γερίνα και σίγα κύλδι κρυκόν και στην Γερικόν μήπως να μήπως να βάλει και άλλη μόνο το σε ερκόλα και δεν σου έχει το βάζοντα με την κύλδι κρυκόν. Βίνε και έτσι πέζα και έρχεσαι στο μέντ ντάρι έτσι ψεραία μου σούμι Vërësoj shumë për integritetin, vërësoj shumë për thelësimet në ndurit, vërësoj shumë për fërësin. Fërësin të nëmë prej ndërgreshe kësovare. Dhe vërësoj shumë në shka që të bërë dhe në bindur që vetëm ndryshon forma e bashkë luftaris, në mundur që e bëjnë në bashkë në bashkë. Unë në fakt e kam filluar angazhimin të në politik 3 vitë më parë me një telefonat nga kryeministri që më fitoi të vitë të akoj ekipin e ti për të parë një formë bashkëpunimi të moshëm. Unë atër isha aktiviste politike në Kosovë dhe sa që apokoja për arsimin e merja si shamë shqipin dhe reformat shkak se kishim dhënë rezultate të mbarshme, dhe ato doja të shija të realizuara
Nuk kam patë fatë dhe nderi që të kontribuit tutje në përmërsimin e sistemi të arsimin në Shqipëri. Një Shqipëri që nga jashtë e doja fort, nërsa tani që mësova gjithë të cep të saj e dua akoma më fort. Kam takuar dhe përseduar mira në zënës, mira në mësues, kam dëgjuar në shumë kujdes për se si e shojnë ata që ka më të bëjmë ne, që ka bëjmë sistemin akoma më të barabartë, akoma më gjithë përshirës, akoma më të cilësore. Dhe në tërkohë duke dëgjuar ata, kam dëgjuar edhe se si e dha kjo zemra madhe Shqipërisë, një vend që refuzon të gjyëzot, një vend që t'i kalon sfida dhe vazhdo në desit para. Tërmetin, prim nga pas tërmetin, për mëjtë parë të pandemin, se kanë dëshmuar këtë si asë një halë në parë, gjithë njerë të bënë bashkë të që në duma, dhe kjo është një që ka gjithë mua fantastike që të ta shok dhe të jemë pjesë e saj. Më burëm për punën që kemi bërë partë për universitetin, atë këtë që në dhe jërë është një intervenim serios që përshin edhe intervenim në infrastruktur, edhe intervenim në cilësi të arsimit të lartë, për edhe pjesë financiare që realisht kanë ndihmuar shumë familje. Pra janë 90.000 studentë që kanë përfituar nga përgjysmimi i tarifës dhe bursa, dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe për studimin që bëjnë shqiptarët e rinj. Kemi futur edhe platformën antiplagjiatur në universitetet publike, tani kjo nuk është përdorur mjaftueshëm sepse ekziston një mos pajtojnë shumërimës nevojës të madhe për të arruajtur autonomin akademike dhe mënyrën se si universitetet ndë njëherë kam përdojnë për këtë autonomin. Që që kjo është diçka që duhet punojnë bashkë të shojnë për mënyrën se si universitetet do të fillojnë të akadorin më shumë për të platformë, është mënyra vetme për të siguruar integritet akademik dhe cilësi të asë më të gjarë të rrështë. Më kanë cilësuar si ministrë teknike, më mendoj që kam treguar përgjegjësi të lartë politike, kur në korrekt biseduam bashkë dhe njoftova që kam të vështirë të vazhdoj një mandat tjetër lartë familjes. Dhe që post kaq lartë politik, më është vështirë të mbahet nga unë dhe që Partia Socialiste duhet ta ftojë mandatin tjetër realisht që duam që ta shohim Shqipërinë të ecë përpara. Po është angazhim politik gjithashtu edhe angazhim për Bashkinë Kombëtare. Jemi treguar për ajo, ju dhe Partia Socialiste që keni përfshirë aktivist, profesionist nga Kosova, në qeverisin e Shqipëri, duke vendosur papin e ratës drejt këtij projekti ka shtëma. Dhe më kam zhvilluar shumë gjithë ata që janë ftuar për projekt. Ka qenë për mua e pa imagjinueshme që ngrit opozita dhe thot që dikush që flet dialektin e Kosovës, dialektin interior, është më pak inteligjent se më pak i mençur se të tjerë. Argumenti gati racist, tash s'më them racist se jemi një komp, po kjo ka qenë për mua e pa imagjinu shumë përpare dhe politika dikore në partijake më të mendoj që duhet të lejojnë të vendosin barjera në projektin e matë të bashkëpërë. Do në doa gjdoj përpichën për projekt, do angazhojnë për të majtën, një të majtës të reje, demokratike, jo populiste, jo demagogjike, një të majtë që ndërten vete diskursin feminist për te i vetëm të pajtësimit. Përfaqësimi gjinor që generalizohet shumë mirë është i domosdoshëm, është pak i parë, nuk mjafton që ta mësojmë materializëm, duhet shkojmë tutje. Dhe për këto do angazhohemi bashkë, unë jam në dispozicion jo vetëm të ndihmoj Edisin, unë jam shumë mirë që do punoj bashkë në periudhën e ndërsa të punën, do jam në dispozicion edhe për te i kursimin e punës dhe mirë prezë që ta punë material bashkëpunimi që do i qejmë së bashkë. Andrej, Tresa, nisë më tjerë dhe duhet që në që në një gjithë më alë në që jene patës surprizuar, po gjitha të. Detyrat për ne janë, për njerëzit janë, nga që më tepër në basë gjitha të angazhimin që ti ke pasur si përfaqësuese Elbasanit, edhe në komisione, edhe në pakin për universitetin, edhe gjatë gjithë kohës në raport me problematika dhe arsimit, që është vazhdim i natyrshëm një rrugë që e kemi nisur. Unë ju falenderoj shumë, sepse është një privilegj shumë i lartë, jam shumë e befasuar në fakt në Tërpisja, po është një privilegj shumë i lartë për mua. Pas 7 vite është angazhimi politik, kemë Ministrë Arsimi, në fakt, më shumë se sa privilegjë unë e konsideroj një përgjegjësi shumë të lartë, që të drejtoj se këto
autori ku kam punuar tashmë prej 23 vitesh. E kam nisur karrierën si pedagoge, më pas shefi departamenti, pastaj dekan e fakultetit. Edhe është privileg shumë i lartë dhe përgjegjësi shumë e lartë që tashmë të drejtoj Ministrinë e Arsimit. Është privilegj i lartë për mua akoma më shumë sepse jam në Elbasan dhe Elbasani është djepi i arsimit. Edhe kam detyrimin që të vazhdoj stafetën e gjithë atyre burrave të mençur. Elbasani njihet për Konstantin Kristoforidin, për Aleksandër Gjovanin e shumë nga ata që kanë bënë themelet e arsimit të Shqipërisë, shkolla normale gjithashtu. Ne kemi shumë gjëra me të cilat frenohemi, kështu që për mua është përgjegjësi shumë e lartë që ta drejtoj detyrimisht këtë ministri. Ju falenderoj shumë. Për mua nuk do të jetë ndoshta shumë e vështirë siç ka qenë për Linditën, kur e mora qeverisjen, e të cilës fundesh bënte ndryshim rrethor, vinte themele nga e para, por po ashtu edhe Besa, pra unë gjej një rrugë tashmë të shtruar me shumë reforma, por që natyrisht ne duhet të marrim akoma të vazhdojmë akoma. Sot më vjen mirë që në ditën e parë të shkollës, vitit rinj shkollor, gjithçka shkoi shumë mirë. Ne në Elbasan uruam nga një shkollë e cila ishte kreter konstruktuar nga para, shkolla Jorgji Dilo, e cila që prej vitit 1963, që është ndërtuar, nuk ka pasur asnjë investim, e lëm krejt në hadhes. Dhe sot ne pam atje një shkollë me standarde bashkëkohore, jo vetëm e rikonstruktuar nga e para, por edhe me klasa të reja, me laboratore, me palestra dhe gjithçka që e bën një shkollë dinjitoze siç e meriton Elbasani. Kështu që masat ishin më shumë mirë, të falenderoj shumë Besa për gatishmërinë që të bashkëpunojmë edhe më të ardhmen, me vlerësoja sa më është shumë. Falenderoj shumë edhe për ministrin për besimin edhe shpresoj që të vazhdoj me gjykimin e nesër. Bëjmë punë të mira. Jo, vërtet është që është punë që vazhdon, është punë që fillon. Dhe pa diskutim që Milita ka bërë ndryshime epokale që janë në themel të gjithë ndërimës së re të sistemit, por mund të diskutohet që sistemi ka akoma vështirësi dhe punat për ta kthyer gjithë vizionin dhe kaluar në themelet në gjithë katët e sistemit, me që jemi dhe mirë në këtë fazën e një ndërtimit dhe flasin në katër, është e madhe dhe një pushtetet. Me drejt njerëzit kërkojnë më shumë, me drejt njerëzit e kanë vështirë gjendje linjë, sepse shumë vite janë bërë qysh nga ndryshimi në ledhje sistemi. Por kjo është shtetëformim dhe në gjithë sektorët të kërkojnë kërkojnë në vetë se mund të shikojnë në vëndet e tjera, në shkazën vëndet e tjera, në bërë krasime për ata, e nga filluar nga shumë kohë më parë dhe edhe vëndet që kanë kaluar nga komunizmi në demokraci, në vjetën, kanë pas historinë shumë të ndryshme nga jo. Dhe kostot që ne i paguajmë historisë, kostot dhe kusuret që ne i paguajmë 20 ca vite për parë sa të merrim në dorë këtë përgjegjësi janë shumë speciale. Janë kosto që nuk i gjenë në vend tjetër. Janë nuk gjenë në një vend tjetër, as në Ballkan. Një kosto aq më e madhe për shembull si kosto e piramida. Nuk ka një vend tjetër në Ballkan që u hodhë njerë vete. Patën luft një Shqipëzërabi, patën të merë. Por koston e kryuar nga vetja për të hedhë njerë gjithë vëndin me piramida nuk e patë askush. Dhe e sëmë në mëndin të për përkrasime, po për të thënë se sa fragile, se sa e dobet është baza e kaluarës dhe se sa shumë punë nga është dashur dhe nga duhet për bazat, që mos në vizin bazat, që bëdhe pak thyshme gjithë rruga me
jemi në thesë, nuk kemi dalë akoma në kthesa, por është në thesë i vazhdonë edhe po këshu dhe nërsim, edhe këshu dhe nërsim. Unë e them shpesh këto ko, dhe e mendoj edhe më shpesh, qa do kështë ndodhë në dërbëndë, si kur realizohet në ndodhë, Covid-i kështë ardhur 6, 7, 5 vjetë për para, kur spitalet ishin katastrofë. Se sot, po atjene që ka shumë, shumë akoma poshtëllje, po pas që nuk mund të bëhet krasim. Dhe po këshu me shkolla, po këshu me sistemi nërësimor. Faktikisht po fisim e besët, po të shikosh rezultatet e fëmijëve ta në barometri i verbal, në PISA, rezultatet janë përmirësim vazhdueshëm. Janë përmirësim vazhdueshëm edhe kjo nuk vjen kot. Fëmijët e shkolla. Gjithë e ndryshim radikal që kur në tekstet. Si kemi ka lutë e Oxford, i ka Cambridge, i ka Pearson, i kemi hejnë dorë në ato gjullat që ishim drejë për para 6-7 vitesh, janë ndryshime që do t'japë në furë dhe vetë, apo duan kohën vetë, duan kohën vetë, pa tjetë. Në një edhe, ju e të reja, që që po keni. Falem dhe e shumë, edhe edhe njerë, Beza, me jetë gjatë, me shëndet, me fatë, me të gjitha të mire në familjen e re. Dyshar, suksese, se fatin e tje për sa koke për të socialiste, fatin e kërë vete.